ja cilët janë dy diplomatët rusë që do të dëbohen nga Shqipëria. Pas vendimit të qeverisë shqiptare për t'u bashkuar të paktën, 17 vendeve europiane në dënimin e diplomatëve rusë janë zbuluar dhe dy emrat e diplomatëve që do të lënë Shqipërinë. Njëri është sekretari i parë i ambasadës ruse, ndërsa tjetri, atashe ushtarak si dhe sekretari i parë i ambasadës, priten të largohen nga Shqipëria pas vendimit të Ministrisë për Europën dhe punët e jashtme. Kujtojmë se vendimi i dëbimit të diplomatëve vjen disa javë pas helmimit të ish agentit rus, Sergei Skripal, dhe vajzës së tij Julia në Mbretërinë e Bashkuar. Britania e Madhe fajson Rusinë për këtë krim. Babe e bi u sulmuan me gaz nervor në fillim të marsit. Koloneli Skripal u dënua në vitin 2006 me 13 vite burg nga Moska për tradhti kombëtare, i akuzuar si agenti dyfisht. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Franca, Ukraina, Kanadaja dhe vende të tjera europiane kanë urdhëruar dëbimin e 10 diplomatëve rusë. Presidenti Amerikan Donald Trump ka urdhëruar largimin e 60 diplomatëve rusë nga vendi, si pjesë e një përgjigje të koordinuar ndërkombëtare ndaj hetimit të ish agentit rusë në Britani. Rusia i ka quajtur lëvizjet si gjeste provokative dhe është zotuar të hakmerët.